Europa është makineria më e jashtëzakonshme burokratike dhe administratës që mund të jetë një gjë e mirë, por nga ana tjetër, hartimi I tepruar I rregulloreve edhe përpara se sa diçka të nisë. Në Amerikë, për shembull, shpikin Open AI, ndërsa në Europë shpikin rregulloren për momentin që kur dikush të vi, të shkohet në të njëjtin drejtim. Kjo e bën Europën praktikisht më të vështirë si mjedis për biznesin, shumë herë më të artikuluar kur vjen fjala për rregulloret, por ka një ekuilibër që Europa duhet ta gjejë.